Forcat ajrore të Koresë Jugut njoftuan sot zgjatjen e stërvitjeve të përbashkëta stërvitore ajrore me SHBA-n. Më e madhja është zhvilluar ndonjëherë për shkak të situatës së fundit me Korenë e Veriut. Forcat e përbashkëta ajrore kanë vendosur të zgjasin stërvitjen stuhia vigjilente, e cila filloi më 31 tetor për shkak të ftesave të fundit të Veriut, thuhet në një njoftim për shtyp nga shtabi përgjithshëm i forcave ajrore të Koresë Jugut. Lëshuar disa orë pas lëshimit të tre raketave balistike nga Veriu, Fenjani, njëri prej të cilëve kundër Seulit, ishte ndërkontinentale, dhe një ditë pas dhjetra testimeve të raketave në lindje dhe perëndim nga ushtria e Koresë së Veriut,